Kënga tjeta me shte mi më të mirë, po takuemi edhe këtë të djelë. Dhe si që po e vërjeni, sot kemi nisë me një atmosferë më festive me vajzat e talentuara të studio Melodi. Po e vërjeni gjithashtu se edhe sot kemi nisur pak më herët se ditëve të tjera. E, kjo është orari ynë i ri, prandaj do takuemi çdo të djelë nga ora 10. Po fillojmë pra me një herë me një storje. Storja e parë ka të bëj me një djalosh i cili ka shumë pasione. Unë nuk mund t'ja numëroja pasionet, por për emisionin tona i zgjodhi disa. E më e rëndësishme nga të gjitha ato pasione për të ishte gjeografia, një lëndë e cila gjen shumë zbatim në jetën e përditshme. Tash do të keni mundësi ta ndiqni Nartin. Jam këtu me Nartin, një nxënës i klasës së 5 në shkollën BSK. Narti ka shumë pasione, e për të cilat do të flasim tash në vazhdim. Nart, si je sot? Mirë, shumë faleminderit. Atëherë, apo fillojmë pak, na tregosh cilat janë pasionet e tua. Okej. Okay. Unë më shumë të dua gjeografinë dhe historinë. Për sport e dua shumë futbollin dhe anglishtën e dua shumë. Të pëlqen këto lëndë më së shumti, po edhe i ke si pasione. Përveç atyre që kërkohen me i mësu në shkollë, te dëshiron edhe më shumë. Atëherë, apo fillojmë me historinë. Pse të pëlqen ty historia në artë? Mua më pëlqen historia pëse unë dua të mësoj që kanë ba njerës parash tonë dhe dua shumë historinë sepse është shumë interesante për me diqë. Çfarë po thonë? Tash po kalojmë te një pasion tjetër jote. Të flasim pak për futbollin. Kemi shumë shikues që ju pëlqen futbolli. Tash na tregoni se sa luan futboll. Unë luaj futboll shumë se e dua shumë futbollin. Kam talent në futboll, luaj me shok, është me shoqni shumë. A je në ndonjë klub? Po jam në KF Viganin. Përshëndes trajnerin. Se sa vite je atë? 5 vite. Edhe cili është lojtari ti preferuar dhe klubi ti preferuar? Lionel Messi është lojtari më i preferuar dhe Barcelona. Është ekipa më e preferuar jemi. A mendon se në të ardhmen do të ketë ndonjë mundësi që ti të bësh një lojtar? Besoj që po, nashti, po. Edhe e din që duhet me punu shumë në këtë aspekt, apo? Po, shumë. Unë kam dëgjuar për ty Nart, që të pëlqen përveç gjithë këtyre pasioneve që ke për gjuhën angleze, për historinë, për gjeografinë, kam dëgjuar që të pëlqen edhe muzika. Po, më pëlqen shumë. Shumë më pëlqen më shumë të rapi. Rap më pëlqen shumë. Më shumë të këngëtar, më pëlqen Eminemi, Pop Smoke, Tupac, qëta. Përbashkët i paskeve. Po prej shqiptarëve në artë, kush të pëlqen më së shumti? Më së shumti më pëlqen MC Kresha dhe Noizi. Këta pëlqen më të mirët. Po, mu më pëlqen. Edhe ke marrë pjesë edhe në talent show, apo? Po, ku marrë pjesë edhe në talent show. Ky talent show është mbajt në BSK, nëse zgaboj, apo? Po, mbajt në BSK. Edhe ti ke marrë pjesë, apo na tregon pak më shumë rreth kësaj eksperiencë tënde? Në talent show, ju më pregatit për talent show shumë edhe ajde në fillim pun po stres, sepse u ka njëra ma e parë. Po tani kur i kun po shok të tjirë të dollin skena, të i bo talentin e vend të thonë, ju më diru ma shumë kër këmë dollë, edhe këmë dollë edhe këmë bo freestyle. Ke bo freestyle? Do të thë që e ke shkru vetë? Po e këmë shkru vetë. A ka qene vështirë për ty? Ka pak, sepse do është me bo mirë kështu të tama. Po edhe me rim, pa tjetër. A ka mundësi që të sot për neve tash? Këtu një freestyle, të momentet. Po. Ajde, ne jemi gote. A jeni gote, po vje emë si Narti, repere maj qarte, është Narti, maj mirit e shkolla, maj mirit e shpia, tak, po anë kod kuj shia.
Bravo, Nart. Tash po flasim pak edhe për gjeografinë, se në fillim e përmendet që të pëlqen më së shumti, edhe si lëndë këto në shkollë, por të pëlqen me ditë më tepër rreth gjeografisë së botës. Po për cilat vende din më shumë? Unë di më shumë ti për vendet e Evropës dhe duhet do vendet tjera. Më shumë dita, unë e du gjeografinë më shumë se më do këtë mirë mi njofë shtetës, se nëse si një përshamo shkojnë vacation edhe nuk e di kam të shku se di së shtetin edhe tash e di. Edhe unë e kam të njëtin mendim, veç duhet me di gjeografinë për vetës që me u gjindë. Atëherë, ty të pëlqen më shumë gjeografia e Evropës, da, edhe dhe më mirë, por pa tjetër edhe gjeografinë e vendeve tona, Kosovës, Shqipërisë. Po, i di edhe të vendeve tona, më shumë di Kosovës. Se... Edhe qysh i kem su, qysh, cila është mënyra jote? Më shumë të e kumë mësu, për shamëll, kur jenë autoban, ose atë ishë në tabela, thot, peja është në djallë, ose gjështu edhe, për që aty shvite kumë su kadare, kadare. Tani prej hartavë të këshirë në Evropë, këmë këshirë Kosovën, shtetin tonë, edhe në këmë shiku. E për gjeografinë e Evropës, për shambull, që shë kemë su? Gjeografinë e Evropës e këmë su për mes internetit. Këmë këshirë shumë, për shambull, luftat ditë botërore, që të këmë këshirë mimësu, këmë këshirë dokumentar. Dokumentar këmë këshirë edhe i këmë po hartën që të regajshin që apëndohë, po tani e këmë po hartën e 2021. Edhe e kumë su për menë shkështu se kumë shiku shumë video. Atër tash mundemi me ju të regu me gjve që përna ndjekin se që shi kam su në arti shtetet e botës të Evropës në këtë rast edhe flamujt e tyre. A ju të regojmë? Po. Unë e kumë su për mes një kuizi flamujt e sene se edhe me video dhe me kuiz dhe isha me këshira kumë su për një me. Këm shku në kuiz edhe këm ba shumë mirë, 100%. Ke bu prova diri sa i kem su mirë? Po, këm ba prova, sënë. Qështu? Ta është po a të regojnë kuizin, pra? Po. Sa do t'i regoj shtetet e Europës për mes një kuizi dhe on du t'a preki në shtetin që të regon me prek. Këtë po do të Gjermania, on e preki Gjermanin, Moldavia, Hungaria, Latvia, Rusia, Lituania. Suedia, Spania, Islanda këtë nëllë, Kroatia, Anglia, Finlanda, Andorra, edhe Qipra. Fandit. Ndërsa tash do t'ju prezentoj shtetet e Europës, flamojt e tyre, në këtë quiz. Qipro. Liechtenstein. Greqia. Holanda, Slovenia dhe fundit Andorra. Nart, faleminderit shumë që ishe pjesë e misionit tonë, kështë qeni mrekullueshëm. Na ke mësuar shumë gjëra të reja dhe neve dhe me gjithve që po na ndjekin, por edhe je bërë inspirim për ta. Faleminderit shumë edhe për juve, ishte shumë kënaqëri. Vjen mirë. Mësuam shtete dhe flamuj që ndoshta më parë nuk i kemi, duke i kemi shikuar ndo njëherë, edhe i kemi mësuar pse jo. Ndërsa tash do të kalojmë të një fush tjetër, të fusha më e rëndësishme momentalisht në shoqërinë tonë, e që është pikërisht teknologjia.
Kësaj radhe, kemi vendosur të shkojmë në shkollën Vëllezrit Frashëri në Lipjan dhe tash do të keni mundësin të njeni me shumë fëmijë tepër të talentuar e që nuk po mundem pa ua përmend edhe njerë pa filluar storia, se ata kanë fituar shumë çmime brenda dhe jashtë Kosovës me pajisjet që kanë krijuar. Ndërsa tash do të keni mundësin të ndiqni ata. Jemi tash në shkollën Vëllezrit Frashëri këtu në Lipjan dhe sot kemi vendosur të vizitojmë grupin e teknologëve të kësaj shkolle. Ata janë shumë të talentuar dhe kanë punuar shumë projekte të ndryshme dhe shumë interesante, të cilat do të keni mundësi të shihnin në vazhdim. Jam tash këtu me Erikun dhe me Yllin, me kryesoret e këtij punimi, edhe di që keni marrë pjesë tash vonë në garat në Tiranë, edhe keni marrë një vend, nëse zgaboj, apo? E kemi marrë vendin e dytë, edhe atje në Tiranë ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, sepse edhe jena njoftu ma shumë ato garat që organizuen, edhe me projektin tonë. Yllin, ti si kalove në Tiranë? Tiranë kena kalu shumë mirë, projekti u konë shumë i sukseshëm, njëria e ka pëlqy projekte, njerës ka ndosh me po projekte. Edhe ju jeni gëzu shumë, po besoj se puna juaj është shpërblyer. Unë e përshë një punem shumë të bukur, veç nuk po e di se qëfar funksioni ka, kështu që edhe shikusit po presin tashme ju tregu se qka është këj punem. Ky është roboti humanitar, projekti është roboti humanitar, për ndryshe funksioni apo regulli kryesor i Lego robotit, që është ky roboti këtë, është që ta dërgoj njeriun apo djalushin e verbër prej shtëpisë në shkollë. Erik, apo na tregon tash se si funksionon? A mundesh me demonstru? Po, që ky është roboti humanitar, për ndryshe Lego roboti ose roboti që luan funksionin kryesor në projekt. Ky e përmes senzurit të distancës që gjendet në pjesën e pashme të Lego robotit, e ndjekën ngjyrën e kuqe edhe e qënë djalushin e verbër deri te shkolla, për ndryshe ky senzurit që gjendet përmbi e një ngjyrën e semaforit, nëse është e kuqe ndalet, kurse nëse është e gjelbër startën që të ecë, dhe ky senzuri është senzuri i distancës, kur shkon në një largësi prej 10 cm, te rampa ndalohet në mënyrë automatike. Tash do ta shihni. Tash e përshihet që roboti startoi dhe e njohë ngjyrën e semaforit e cila është e kuqe. Tash kur ja qesim ngjyrën e gjelbër, ai do të nisë që të ecë. Edhe ndjek pra vetëm shiritin e kuq. Tash në momentin kur i afrohet rampës, senzori i distancës do ta ndalë, siç përshihet atë. Tash rampat kur quhen lart, senzori i distancës nuk ka më pa kur çfarë pengese përpara dhe përsëri kam me fillu me ecë, kam me vazhdu rrugën e ti duke ndjek ngjyrën e kuqe. Edhe po ndjek rregullat e komunikacionit. Tash po vazhdojnë, është prapë të rampat. Po, tash anija e luan një funksion, ku ky senzori këtë, përkatësisht këtë, kure shë anijen, ka me ullë urën në njërë automatike për mja siguru Lego robotit një rrugë për me ecë deri tek shkolla. E tash kjo ullët poshtë edhe mundësohet rrugat deri te shtëpia. Deri te shkolla në fakt, prej shtëpis deri në shkollë. Tash po vazhdojmë pak edhe te Yllin. Yllin, ka me na tregu ma tepër për cilën pjesë? Për pjesën e hekurudhës kam pas qef ma shumë. Te kjo pjesë e kena marru ma spori trenin, pastaj me mikrobet e kena po që kër trenit, mi mikrobet, kër t'kallan trenin me hekurudhë, dhe më onë këta e din që ka hyp, haj për mi edhe e ullin në rampë. Një pytje të shpejt, qka janë mikrobetet? Me na të regu pak informacionet të reja. Mikrobitja është një pajisje elektronike cilën e programujna për mes internetit, e ka MakeBlock, ose ka me Python ose JavaScript, edhe për mes Pythonit nga kena programu që
me detektun dritën, dhe më on hijen. Kur bjen për mi hija, kë detektën edhe i thët servomotorit që më ullë, dhe më on 90 shkallë. Edhe më ndoni që edhe në Kosovë ka mundësi që një dit me u realizu kjo projekt i juaje. Po, mendoj që po. Pasin e vendet e zhvillura, kjo projekt është vese si një prototip dhe është duke u zhvillu. Mendoj që në Kosovë në të ardhme në afërt, ka mu realizu. Në ndim që të jetë, në ndim të gjithë të handicapve, ose të njerëzve me aftësi të kovizuara. Përkatësisht njerëzve të verbuar. Dërsa tash kemi kaluar të një projekt tjetër, ku këtu kryesoret janë Valoni dhe Ylle, një yll tjetër. Atër, Ylla, mund është me na prezentu pak këtë projekt? Po, këtë projekt quhet plantacioni mandarinave, është marë si shembul në miniatur për ndarjen e mandarinave të pjekura dhe të papjekura. Në këtë projekt kemi punuar në zëndit e shkollës Son dhe arsëntari Ajres Rashiti, në gjatë gjithë tjavës, ndo njerë edhe në vikend. Në më thonë, kemi punuar intenzivisht për realizimin më të mirë të këti projekte. Prej dëshirës të madhe që keni pas edhe që keni ende për teknologjin, keni punu? Po, po ashtu, këtë projekte ka marë pjesë në garat në Asefit në Tiran, në garat e fundit, ku ka zënë vendin e dytë. Si e një ndjerë? Në kadrë të robotikës. Ndjerë ka qenë shumë mirë, edhe duke parë se ne kemi munduar shumë për këtë projekte, edhe në mundi është përblyar. Po shkojmë tash pak edhe të Valoni. Valon, ti na tregon procesin edhe fazat e këti projekte. Ky projekt ndahet në tri faza kryesore që e bëjnë të mundur realizimin e suksesshëm të projektit. Faza parë është shprazja mandarina i cili realizohet nga Legoroboti NXT 2.0. Po, faza e dytë është vendosja e mandarinave në trakën për kace. Faza e tretë është ndarja e mandarinave që realizohet nga senzori ngjyrës, edhe pasi senzori ngjyrës e detekton se çfarë ngjyre ka, për shkak nëse është ngjyra e portokallit që është mandarina e pjekur, atëherë mekanizmi rrotullues e ndon në anën e majt ku mandarina do të shkojnë në depon për kace. Nëse shën ngjyrën e gjelbër të mandarinës, atëherë mekanizmi rrotullues do të shkojë në anën e djathtë, që është depo e mandarinave të papjekura. Pastaj edhe procesi fundit që gjendet edhe në fazën e tretë është numrimi i mandarinave të pjekura dhe të papjekura, që realizohet nga roboti ose mekanizmi elektronik mikrobiti. Aldon, kjo është projekti i radhës, a mundesh me prezentu për shikuesit që po na ndjekin? Projekti i radhës është paraqitur, domethënë, një nxemje qendrore. Në këtë nxemje qendrore veprojnë energjia e ripërtreshme, në të cilën ka njën tek panelet solare. Për mes tyre paneleve solare, domethënë, futet në objektin ku banorët ta nxejnë me ato, domethënë, me nxemje. Për mes tyre nxemje, domethënë, ka lënë një proces tepër i mirë me energjinë e ripërtreshme. Arsyeja pse ka lënë energjia e ripërtreshme është se me energjinë e pare ripërtreshme, domethënë, ambienti ditë me ditë vetëm dëmtohet. Bljend, tash i erdhi rruada edhe projektit tënd. A mund është me prezentu? Këtu kam paraqitur programimin e një semafori. Këtu kemi softwarin e programimit të semaforit. Këtu është control boxi dhe semafori. Këtu i kemi këtu soporin, njerë e morim këtu fillime, që është fillime. Neve na duhen 3 digitale dolce dhe 3 pauza. Digitalja e por dolce është ngjyra kuqe. Digitalja dolce e dytë është ngjyra verë dhe digitalja dolce e tretë ngjyra e gjelbër. Pa, 3 pauzat paraqesin
që ngjyra kuqe do të janë ndezur për 3 sekunda dhe do të ndezin ngjyra e verdhë, po ashtu edhe ngjyra e verdhë do të janë ndezur për 3 sekunda dhe do të fillojnë ngjyra e gjelbërt dhe do të përsëritet. Ishin këta nxënësit e mrekullueshëm të shkollës Vëllezërit Frashëri. Patëm kënaqësinë, po besoj që t'i ndjekim së bashku. Ndërsa tash jemi prapë në teknologji, sepse e shoh që ju pëlqen shumë dhe ju bën shumë përshtypje, prandaj jemi ende në atë. Kësaj radhe kemi vendosur të vizitojmë një shkollë tjetër digjitale në Prishtinë, J-Coders. Tash do të keni mundësinë të ndiqni se si shkon një orë mësimore atje dhe do të njoftoheni me shumë fëmijë të vegjël e që kanë ëndra shumë të mëdha dhe që nga kjo mosh kanë filluar dhe krijojnë gjëra të ndryshme me laptopët e tyre, pra në J-Coders. Ti djekim së bashku. J-Coders është një akademi e themeluar në vitin 2015 me fokus në arsim dhe teknologji informative. Është akademia e parë në Kosovë që mori iniciativë për t'i mësuar edhe më të vegjlit rreth teknologjisë. Këta fëmijë janë shumë kreativ dhe njëkohësisht ishin të gatshëm për të na informuar më shumë rreth teknologjisë. Sara, si je sot? Mirë. A je lot? Jo shumë. Jo shumë. Atëra po më tregon fillimisht që sa kohë je në J-Coders. J-Coders jam që 2-3 muaj. Edhe si ke kalu gjatë këtyre muajve? Shumë mirë, shumë për më pëlqen. Të pëlqen teknologjia, pra? Po. Edhe qka i të punu sot këto? Sot këme punu në kodu. Edhe... është programi që quat ashtu, apo? Po. Edhe qka kime bu këto? Nuna mi shi të figura me ndru token ose me qitë bumps në tokë. Okej. Okay. Apo fillojmë, se tash mishë që po na ndjekin, do shta nuk e din këtë program, e na duhet me njoftu. Edhe po punojmë diçka sot. Qka po punojmë sot? Po punojmë... Një objekt, apo... Një objekt, ose... Po, okej, okay. Këtu e kemi mundësin me shtu token, apo? Mhm. Atëra po fillojnë? Po. Edhe na tregose që shi të i punu. Mas pari me shi gjithë as gjithi token. Edhe 5 gjithi token numër 53. Tash me token numër 53 e ndraj në gjyren e tokës që është në fillim. Si pas dëshirës, apo? Po. Edhe muna edhe formën me ndru. Me rreth. Edhe... Tash e ndrove formën, apo? Po. Tash pashtoj një objekt. Edhe pashtoj octopus. Octopus muna mi ndru në gjyre, nëse me lëvizë. Kudu. Apo e bojmë të vjollëse. Të vjollëse, okej. Okay. Edhe muna me qitë një kështjel. Edhe në gjyrë të bardhë. Ta është muna me rritë kështjelën ose me zvëglu kështjelën. Dhe unë pe zvëglaj. Për 0.7.
Edhe ma ndi që ka formohet këtu në fund, a kryon një loj, apo... Apo veç kryon diçka si pas dëshirës tënda? Kryoj diçka si pas dëshirës tim. Ndërsa tash jam këtu me Blinën dhe Arsën, ato do të na tregojnë se çka janë duke punuar në këto momente. Blina, po fillojmë me ty. Unë jam të punu një kështjel në 3D Design Tinkercad. Është një program, apo? Po, është program. Edhe çka ke punu këto? Unë e kom punu një kështjel edhe tash jam të punu ala, hala nuk e kom gjiru shumë mirë. Në regull, apo na tregojnë që që ke punu diri këto? Deri qëtash, unë e kom përdojrë box, cylinder, edhe cone këtë, e kam edhe vetëm pak të gji. A që në kanë format geometrike? Po. Figura, në fakt. Figura geometrike. Ti qka ke punu? Ne kom punu një shpi moderne, duke përdojrër forma geometrike, për shembol këto e kena... kubën, kuboidën, cilindra, kështu me rrëdhë, dhe këto kemi objekte shtëpioke, për shembull, kauça të ndryshëm, lule. Këto a ke bo jashtë, po. Shtëpisë? Do në thënë, këto muna me përdore dhe numëra, muna me përdore, kemi gjithë qka për shembull që muna me përdore, këto si ploka që mundam i vendosë jashtë shtëpisë për me dekoru, mundam i ndryshu ngjyrën. Çfarë ngjyre po e vendosim? Po, për shembull të bardhëse, mundam i ndryshu madhësinë, po madhësinë, mundam i bosë të mbaja se të vogla, pastaj kena karaktera ndryshëm, mundam i përdor për me ndërtu njerës, kena sy, patike, imaginatën tonë e vendosim këto. Muna me ndërtu edhe shtëpi, kështjela, ndë një gjë. Ti e ndë duke punu shtëpin të ndë, a shtëpia ju të ndrave? Po, është. Shumë e bukur duket. Me kanë edhe ma e madhe, po bërë. E punën herën tjetër më të madhe. Tash jam këtu me Anikën dhe me Borën. Këto janë nxënës këtu në shkollën J-Coders dhe do të na tregojnë pak më shumë rreth eksperiencës së tyre. Po fillojmë me ty, Anika. Okej. Unë J-Codersin e kom fillu para 3 vjetë. E kom një trajnire shumë të mirë, a e qytarja në agashe. Mas pari kur kena fillu me J-Coders, nuk më ka do shumë interesant, për tani kena vazhdu me Scratch, Thunkable, tash jena në robotikë. Edhe në G-Coders ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, edhe në sanet që imësojmë G-Coders në avyun shumë një të reale. Bora, ti na trego pak për eksperiencën tënde këtu në G-Coders. Une këtë kur ku marrë dhe kom di që ka me qenë një eksperiencë shumë e mirë dhe halo ka me qenë normal, se kom përfundu, po une G-Coders të më kanë dimu shumë për jetën tam të reale edhe në shkollë kur kena bu projekte. Qka të kanë dimu një jetën reale? Që shtash në shkollë të bu projekte, më ndimu mamit me Gmaila ose diçka që ashtë të. Ndërsa tash jam këtu me Vesën, e cila është pranë meja, dhe është një nga nxënësit më të vjetra këtu në J-Coders. Na tregoj si ke kaluar gjatë këtyre viteve dhe që sa vite je këtu? Unë jam që 4 vjet në J-Coders dhe gjatë këtyre 4 vjetve kom kaluar nëpër shumë module, si që janë robotika, Scratch, Thunkable, HTML, CSS, JavaScript dhe tjera. Cili është programi ti preferuar? HTML, CSS dhe JavaScript, edhe nëpërmjet këtyre programeve unë kom shumë që me kriju vetëve faqe të ndryshme. A të ka pëlqy teknologjia prej fillimit, apo ka shku qdo erë du të pëlqy ma shumë? Ka pëlqy në fillim, po të ardhë në J-Coders, të angazhu, ja ka njësë më pëlqy qdo dhe të ma shumë. Edhe ke po që është punë, është një profesion, fakt që munden edhe vajzat me bo. Po, normalisht. Kështu që vajzat që puna ndjeken, u themi që munden me u angazhu edhe ato në teknologji. Po. Guzem, si po kalion sot? Mirë, jo. Mirë edhe unë, po mësoj shumë gjëra të reja për juve. Qka puna të regënti sot, qka ke punu?
Sot e kena punu një dri që dryshe quhet flashlight, edhe që tash duhen me bo që kjo me modhez edhe mundar me këtë butonin. Me ndërprarës? Po, me ndërprarës. Dhe tash duhet me lidh këto dhe rezistorin. Edhe tani kjo drita dhezet. A mundemi me botash? Me provu? Në reku. E ti shambullin e pas ke prej... Ajo është ajo shambullin. A ku na të regon tash qka i tu punu, të ta shuim, ta dim, krej qka po bërë? Jëm të vendosash dritën, onën pozitive, sepse kjo është pozitivja, më e gata është pozitivja dhe më e ullëta është negativja. Tashim ka vendosi pozitivën, tani me qitë me bo këto, me lidh këto duke lidhur me atë, po, me ndërprerës dhe rezistorin që duhet me lidh këto. Stina, si po kalion sot? Mirë. Apo na të regon që sot ku je në J-Coders? Po, unë jam J-Coders që 5 muaj. Si ke kalu gjatë këtyre 5 muajve? Shumë mirë. Qka ke mësu? Kemi mësur shumë gjërat të ndryshme dhe të mira. Edhe qka kime na shpjegu sot? Sot kemi na shpjegu Scratch, është një loj The Flora is Lava. Që në Shqip do të thot? Në Shqip nuk e di që është veç... Kështu në anglisht, e di? Edhe... Për çka bëhet fjallin në këtë loj? Është me levele, edhe dumi me kërcy këtu, edhe nëse bje poshtë, e hup levelin, dhe levelin e parë. Apo e provojmë bashkë? Po. Erdi koha për pjesën me misafirin në studio. Këtë të diel e kam një tëftuar shumë simpatike, të talentuar dhe është këngëtare. Është kjo Sara Elshani, mikja ime. E Sara, dëshira saj, ishte që këngën e saj të ri ta promovon pikrisht në emisionin tonë në Jona me Yje. Sara, jam shumë e kënaqur që të kam sot në studio. Si je? Mirë. A ke emocione? Pak. Ke pak emocione? Ndoshta e ke pak emocionet edhe të studios edhe gjithë këtyre dritave që i kemi ne këto, por edhe të këngës, sepse po e promovon këngën e ri. Apo na tregon pak për këngën fillimisht, për këngën tënde të ri. E di që nuk është kënga e parë, apo? Po. Cila këngë është kjo? Është kënga e tretë. Është kënga e tretë. Dhe si e ke titulluar? Dhuratë për gjyshen. Dhuratë për gjyshen. Edhe ja ke bërë me të vërtet një dhurat gjyshes. Po besoj që është dhurata më e mirë që ajo mund ta marrë nga ambesa. Atëherë Sara, po flasim fillimisht pak për ty. Sa vjeqe je, në cilën shkollë shkon? Unë jam 10 vjeqe dhe shkoj në shkollën Distan Barektari në Suarik. Kjo është sot nga Suarika për ne? Po. Faleminderit Sara. Edhe cilat janë pasionet e tua? Na trego pak për Sarën që ne nuk e njohim. Unë prej moshës 7 vjeçare kam filluar kursin Arja me profesorin Artan Elshani. Ai është shumë i përkushtuar tek unë dhe tek të gjithë nxënësit e tjerë. Pra ti shkon edhe në një kurs të muzikës? Po. Edhe mendon që të ndihmon apo? Po, shumë. Të ti qesh më lart aftësitë tua për këndim, sepse kur e ke talentin, pastaj duhet të punosh. Atëherë më të rëgë, kur e ke bërë këngën e parë? Këngën e parë e kam bërë para 2 vjetë dhe ajo është titulluar shoqja ime, ku ja kam kushtuar shoqes time që ka shkuar në Gjermani dhe autorja e saj këngë, që e ka shkruar atë këngë, ishte shoqja e ngushtë e mamit që edhe ajo jeton në Gjermani.
pra e ke shkruar, e ka shkruar në fakt për ti e ke kënduar për shoqen tënde në Gjermani. A të mungon ajo? Po, sigurisht. Po besoj që ajo është shumë e gëzuar dhe pa dyshim që e dëgjon shpesh këngën tënde pasi ja ke kushtuar asaj. E këngën e dytë? Kënga e dytë është për prindërit dhe ajo titullohet Dy Dashuri. Tekstin dhe muzikën e ka bërë Kushtrim Meshitaj, ndërsa orkestrimin Rino Rokimiri. Me atë këngë mora pjesë në Viola Fest, ku aty mora çmimin e parë. Edhe të gjitha këngët i paske të dedikuara për dikë, këngën e parë për shoqen, këngën e dytë për prindërit, të tretën tash për gjyshen. E të katërtën a ke menduar kujt do t'ja dedikosh apo ende? Jo, ende. Ende. Tash më tregu, a ke marrë pjesë në festivale, në koncertet të ndryshme? Te kursi ku vijoj, aty çdo 2-3 muaj para pandemisë kemi mbajtur koncerte dhe po ashtu kam marrë pjesë në 3 festivale. Po, a mund na tregosh këto? Kam marrë pjesë në festivalin Feranda Fest 4, që është organizuar nga profesori im Martan Elshani. Kam marrë pjesë në festivalin Viola Fest. Po, edhe këtu në Prishtinë. Po. Edhe ai është përblyer me çmime? Po. E di që ai është përblyer, na i trego. Në festivalin Feranda Fest jam shpërblyer me çmimin e tretë dhe çmimin e publikut. Ndërsa në festivalin Viola Fest jam shpërblyer me çmimin e parë. Hajde na trego tash me fjalët e tua. Çfarë ndjenje ishte kur e dëgjove emrin tënd atë Sara Elshani, çmimi i publikut? Ishte një ndjenjë shumë e mirë, nuk e kam prit që kam e marr atë çmim. Me të vërtetë, se ke prit? Jo. Edhe erdhi befasti, u gëzove ti, po besoj patjetër edhe prindrit e tua dhe familja. Sara, të flasim tash pak rreth këngës së re, sepse kjo është tema jonë kryesore sot, ti do ta promovosh këtë këngë tek ne. Na trego për këngën e tretë. Këngën e tretë jam kam kushtuar gjyshes, sepse ajo më rriti deri në 5 vjeç, dhe ajo më ka ofruar shumë dashuri dhe për ditëlindjen e saj kam menduar që kjo këngë do ishte shumë mirë që ta dedikoja saj. A këto gjyshet tona janë shumë të mira, sidomos me ato ëmbëlsirat, ato gatimet që na i bëjnë. A është në DNA gjyshja jote për këngën që e ke bërë apo do t'jetë befasi? E kam shfaq këngën, por ajo kur isha duke e incizu këngën, ajo nuk e ka ditur. Nuk e ka ditur? Jo, edhe vetëm tani ku publikua, ajo e mori vesh. Po, edhe me siguri është emocionu shumë. Sara, a flasim pak edhe për ëndrat e tua, se këtu te ne, po besoj i ke parë në emisionet më herët, kur flasim në studio, përveç temës kryesore, flasim edhe për ëndrat, për të ardhmen si e mendojmë ne. Si e mendon ti të ardhmen tënde? Të ardhmen time, e mendoj që me profesionin të bëhem mësuese, por mësuese e muzikës. Ke dëshirë të bësh mësuese e muzikës? Po, dhe kur të bëm një këngëtare suksesshme, kam dëshirë që të gjithë mundin prindërit që kanë bërë për mua t'ja kthej. Të lumtë, Sara. Më pëlqen shumë kjo dëshire jotja dhe kjo e ardhme jotja. Po me shkollë, si kalon në shkollë? Shumë mirë. Me shokë, me shoqe? A të shojnë ata ndoshta pak më ndryshe, më mirë, sepse je edhe një këngëtare? Nuk mund të them që më shojnë shumë ndryshe. Po besoj janë krenuar që ka një shoqe këngëtare që merr pjesë në festivale, koncerte të ndryshme. Tash kjo ardhe edhe në një emision. Edhe është shumë mirë për ty. Po. Atëherë Sara, edhe një mesazh do doja nga ti për shikuesit që janë duke na ndjekur, që janë ndoshta kanë dëshirë të këndojnë, e pse jo, ti tashmë i ke bërë 3 këngë. Edhe mund t'ua dërgosh një mesazh atyre. Mesazhi im për të gjithë shikuesit është që ata kur mos të dërzohen në të ardhmen që e mendojnë.
ti ndjekën gjithmonë ëndrat e tyre. Faleminderit shumë Sara që ishe sot me ne. Tash është koha ta përmbyllim emisionin e ti do ta këndosh këngën. Të dashur miq, dal nga dal i erdhi fundi edhe këtij takimit ton. Por unë do t'ju lënë në shoqëri të Sarës, ju do ta dëgjoni këngën e re të saj, do ta shikoni edhe spotin. Ndërsa ne mos harroni, do të takohemi përsëri të dielën e ardhshme nga ora 10. Mirupafshim. Yeah.